Me rastin e 28 nëntori, ditës së pavarësisë së Shqipërisë apo ditës së flamurit, janë paraprakisht në këtë festë të rëndësishme të bëhet inaugurimi i kompleksit memorial në Zajas, i cili tani më është në përfundim të sipër. Këtë e bëri të ditur organizatori i këtij eventi, Muslim Musliu, ish kryetari i Zajazit në një konferencë për shtyp sot në Shkup. Ne mendojmë se Qendra Përkujtimore Nëna Shqiptare është një projekt kahmotshëm me të cilin projekt, si kryetari i komunës së Zajazit, arritëm që të mbarojmë procedurat për projektin e fjalë, duke votuar dhe duke i dhënë prioritet Këshilli Komunal i atëhershëm në komunën e Zajazit dhe njëkohësisht përgatitim projektin ideor dhe projektin themelor, ashtu që në bazë të këtij projekti ne tani më i kemi mbaruar të gjithë punimet me të gjithë ato elemente që i kemi paraprak në projekt. Kjo është një moment i veçantë për ne shqiptarët. Ne si gjeneratë me mbështetjen e Ali Ahmetit arritëm që të përmbyllim ajo që ka qenë më e rëndësishme dhe më e djeshme për shqiptarët e këtyre vendeve, sepse ne këtu vendosim meshtrat e atyre që kanë rënë gjatë luftrave ballkanike. Ky projekt është i veçantë për ne dhe për të gjithë banorët e Maqedonisë. Projekti financohet nga donator duke filluar nga Kumanova deri në Struk dhe këtij donimi pashkangjitet edhe diaspora shqiptare, Amerika, Australia, Zvicra. Plani themelor dhe ideor ka vlerën për afërsisht diku 200.000 euro. Monumenti Nëna Shqiptare është punuar nga skulptori më i njohur Thoma Thomaj nga Tirana, i njëjti autori shtatorës së Skënderbeut në Shkup. Skulptura do të vendoset në Zajas me 26 nëntor, ndërsa monumenti ka kushtuar diku 80 deri në 90.000 euro. Ndërkohë, Fehri Ramadani tha se me datën 26 nëntor në orën 12 në amfiteatrin e rektoratit të UŠHT-s do të bëhet promovimi i dy veprave të cilat janë botuar këtë ditë. Promovimi i këtyre veprave do të bëhet në kuadër të shënimit të 100 vjetorit të luftrave ballkanike. Vepra e parë është Luftra e Ballkanit, raporte konsulore britanike nga Maqedonia në vitet e fundit të Perandorisë Osmane. Ky libër është përgatitur për botim nga Robert Elsi dhe Beitullah Destani. E veçanta e këtij librit është se ky është botuar në tre gjuhë, atë shqipe, maqedonase dhe angleze. Librat janë botuar nga shtëpitë botuese Logos A, duke mbështetur financiarisht nga UŠD-ja. Libri është botuar edhe në gjuhën angleze në Britaninë e Madhe me mbështetjen financiare të kryetarit të komunës së Kërços, Fatmir Dehari, ka thënë ai. Ndryshe, memoriali do të përfshi flamurin shqiptar në shtisë të lartë ndreth 30 metra, një monument bronzi të lartë 5 metra të quajtur Nëna Shqiptare dhe 500 gur varesh në formë cilindrike.